ditës dhe jam në studio me trajnerin e mirënjohur Ernest Gjoka për të folur për finalen e madhe që pritet të luhet vetëm pas një ore në Wembley. Përshëndetje dhe faleminderit që jeni në studion e RTS 24. Jemi përpara një finale të madhe, në fakt që luhet vetëm pas pak në Wembley. Si është? Sigurisht është një nga elitat e futbollit evropian, është një finale e jashtëzakonshme, finale e Champions League-s gjithmonë na ka dhënë kënaqësi, na ka dhënë gjëra të bukura, na ka dhënë është shkollë futbolli në vetvete. Kështu që edhe kjo do jetë një ndeshje e tillë, por mos harojmë që kemi dy skuadra që sigurisht që kanë ndryshime në historinë e tyre, kemi një Real Madrid që themi që është mbreti i Champions League-s, kemi edhe një Borussia Dortmundit që është një skuadër që për hir të vërtetës si vetë na ka surprizuar duke ardhur deri në finale. Kështu që ka ndjesinë e vet, por mbi të gjitha finalet janë finale. Si jeni parë në fakt të dy skuadrat ardhura deri në këtë moment, e thoni që Borussia në fakt ka qenë një surprizë? Jo, nuk është se ishte surprizë, por çështja është që pritshim ndoshta një skuadër tjetër më të madhe, duke menduar që finalet e Champions League-s në përgjithësi këtë rrugë që kanë është një rrugë e gjatë, por që zakonisht finalet në përgjithësi kanë qenë emra të mëdhenj, ose Borussia nuk e ka këtë emër, por në përgjithësi ka bërë një rrugë të vështirë, ka bërë një... Ndërkohë në fakt shohim që ka dalë edhe formacioni, është Borussia Dortmund, mund t'i hedhim edhe një sy? Sigurisht, është formacioni më i mirë i mundshëm. Trajneri i Borussis ka nxjerrë formacionin, është ky formacion që po presin gjithçka. Domethënë, është ky formacion që ka ardhur deri këtu, të paktën maksimale e formacionit se mund të ketë një lëvizje të vogël. Është një skuadër me një formacion interesant, ka krijuar dhe na ka dhënë bindjen që po bën një futboll ndryshe si vjet, ka kaluar nëpër shumë luftra në thonjza në këtë Champions League, ka pas një grup ferri në fillim të edicionit, e kaloi me shumë sukses ku eliminoi edhe Milanin e madh, por edhe Paris Saint-Germainin duke dalur në grup. Kështu që është një skuadër e mirë, ka lojtar shumë interesant, një nga domethënë pikat e forta që ka është pjesa e sulmit. Duke pas parasysh një sulm të shpejtë, të teknik, një skuadër që është vendosur mirë taktikisht dhe sigurisht dhe mentalitetin e këtij trajnerit që është një trajner avangard për mendimin tim, që po bën shumë mirë në këtë skuadër. Dhe mendoj që do ketë vështirësi ndoshta Real Madridit një emër kaq i madh, sepse finalet janë shumë specifike. Ndoshta po të ishim të qetë dhe thonim Real Madrid Borussia Dortmund, do thonim gjithë me një gojë Real Madridit fiton. Ama në finalet ka tjetër përgatitje, është përgatitje psikologjike që është shumë e rëndësishme, është përgatitje taktike, përgatitje teknike, është cilësia në fush, pastaj kjo cilësi si do jetë sonte, si do e ketë përgatitur dhe ato në mënyrë individuale këtë ndeshje, sepse është shumë e rëndësishme. Për ta parë në fakt skemën 4-2-3-1 dhe për të dalë edhe në emra, profesor, për të parë edhe pak emrat. Po sigurisht në qoftë se do flasim tash për Borussia Dortmund, po. Sigurisht ja na e tregoj, por Borussia një pikat më të forta që ka. Paktën në qoftë se do flasim për Borussia është lojtari mesfushor i qendrës. Është një lojtar shumë interesant. Është Brandt, që mos të gatrojmë, por që Brandt dhe këtu është një pikat më të forta. Në qoftë se Real Madridi do arrit ta kontrolloj këtë lojtar, ta izoloj këtë kontratë, atëherë do t'i ketë mbyllur atë mundësinë që ky lojtar të jetë edhe në fazën sulm, por edhe në fazën mbrojtje. Kështu që këto janë pikat e forta të kësaj skuadre apo pjesa e sulmit që ka dy sulmues shumë të fortë dhe shumë të shpejtë në krah. Kështu që ka specifikat e veta, por jam nuk mos shifni skemën se si e nxjerrin trajnerët. Nuk është kjo që është sekreti. Sekreti është se si do ta interpretoj këtë skemë në pjesë ndryshme të lojës. Në momentin kur është në fazën sulm, si do interpretohet ndeshja? Në momentin kur është në fazën mbrojtje, si do interpretohet, si do jetë ndërtuar skuadra për të pritur Real Madridin dhe hyjet e Real Madridit. Kështu që lëvizin shumë këto gjëra, kështu që ne duhet t'i shikojmë në vazhdimsi dhe nëse kjo skuadër do bëj atë që ka bërë tash, unë them që mund t'i nxjerrë edhe vështirësitë më dhaja këtij Reali të madh. Pra parashikon në një ndeshje e cila do ta bërë në vështirësi skuadrën e Realit? Finalet në përgjithësisht janë vështira, dhe sidomos këto lloj finale, kështu që nuk do jetë kaq e thjeshtë. Sigurisht që ju a thash në fillim që kur shohim dy emra, na të gjitha na shkon mendja që Reali do ta ketë lehtë, ama finalet interpretohen çuditshëm. Dhe ndonjëherë kur ti vjen deri në finale, mos duket çudi që edhe ky ekip që ndoshta mund ketë pak emër më të vogël, mund të jetë fituesi, sepse është një ndeshje. Dhe kjo ndeshje mund të kthejë shumë gjëra brenda kësaj ndeshje në favor edhe të një skuadre me emër më të vogël. E kishit parashikuar një finale të tillë në fakt gjatë edhe ndeshjeve të Champions League-s?
Jo për lirë vërtetës, mendoja që do të ishte dikush ndoshta një klub akoma më i madh, por që futbolli prandaj është shumë i bukur, se jo gjithmonë ekipet e mëdha apo ne themi fanellat e rënda janë gjithmonë ajo lokomotiva që shkon përpara. Por bukuria e kësaj skuadre, atë që ka bërë Borussia Dortmundit, edhe pse po ta shikojmë me kujdes, në kampionatin gjerman është e pestë. Kështu që në Champions League është një nga dy skuadrat më të mira të një viti kalendarik. Kështu që kanë ndryshime shumë dhaja, prandaj them që ky kompeticion është shumë i çuditshëm, sa i bukur, sa i vështirë, por aq edhe i paparashikuar, sepse shpesh herë shumë skuadra me emër të vogël mund të eci përpara dhe të vinë deri në finale. Më mirë kështu, profesor, të kemi një futboll në fakt dhe finale të çuditshme, pra që mos të dim ku shkon dhe të paparashikueshme. Shiko, mua më gëzon ky fakt sepse mendoj kur mendoj po e kthejmë pak, po e çojmë ke ekipi jon kombëtar. Po. Që jemi një ekipë modeste, kështu që them që pse jo, ndoshta Borussia sot bën diçka të mirë dhe kjo na motivon që edhe ne me atë grup hekuri që kemi, pse mos bëjmë edhe diçka më të mirë. Kështu që prandaj futbolli është gjithmonë i bukur se nuk është gjithmonë se sa vlen një skuadër, por se sa vlen shpirti i një skuadre tjetër dhe mund barazoj cilësinë dhe pasurinë e këtij klubi të madh. Kështu që prandaj është shumë i bukur ky futboll dhe prandaj njerëzit e dashurojnë shumë. Trajnerët e të dy skuadrave si i keni parë? Sigurisht kanë nivele të ndryshme. Kur flasim për Angelotin, flasim një nga trajnerët më të mirë në botë. Flasim një trajner që i ka marrë gjithçka, një trajner që ka fituar gjithçka në jetën e tij dhe sot në botën tonë të treningut flitet për dy trajner, trajner të mirë dhe trajner jo të mirë. Jo të mirë jo në sensin se s'din punojnë, por në botën sot të futbollit vlerësohet trofet. Domethënë trajneri i mirë je kur ke trofe shumë. Kështu që Angelotti është më i miri në botë për momentin. Me një lloj qasje me skuadrën që ditë fitoi zemrën e lojtarëve, tarish sot fitor zemrën e një skuadre ka arritur të bërë më shumë se gjysmën e punës të suksesit. Kështu që Angelotti është trajner i madh. Ndërkohë ama kemi edhe një trajner tjetër si Edin Terzić, që është një trajner avangard për mendimin tim, është një trajner që ka po evoluon, po zhvillon dhe jo rastësisht skuadra ashtu, sepse shumë herë njerëzit thonë që trajneri ka një vlerë, por nuk e ka aq të madhe. Unë them që trajneri ka një vlerë të jashtëzakonshme, sepse një trajner që të arrijë dhe të skuadrën e tij të shkojë përpara duhet të implementojë me patjetër atë filozofi që ka ai në mend. Po kjo filozofi do kohë, është proces, nuk mund bëhet dot me sus, ta bëjmë sot për nesër, nuk bëhet. Duhet kohë, duhet durim, duhet garanci, duhet zhvillim. Kështu që ky trajner ka arritë si edhe një Borussia Dortmundit më kujton ish Borussia e Klopit. Klopi nga kjo Borussia Dortmundit filloi dhe bëri një trampolin pasaj në Angli me Liverpoolin që e dim gjithë se ç'u bëri. Kështu që edhe ky është në këto hapa. Ka bërë një skuadër moderne ku sot që flasim kur themi futbolli modern është një Borussia e vogël. Ky është sot duke bërë një futboll modern dhe unë e përgëzoj shumë edhe pse sot ka një ndeshje shumë të vështirë sepse nuk luajnë vetëm lojtarët, por ama luajnë edhe trajnerët. Trajnerët bëjnë ato lëvizjet kur themi ne gurët e shallit në fushë, kështu që do ta jam shumë kurioz ta shikoj se si do e ketë përgatitur. Deri më sot ka qenë fitues, që ka sjellë skuadrën duke kaluar shumë ekipe të mëdha deri këtu. Shohim sot është finalja. Flasim më pak të për trajnerin e Borussias, Terzić, i cili nisi si një trajner emergjence. Sigurisht, se nuk është se ka qenë një emër kaq i madh në Gjermani. Ama gjithmonë ka një moment. Ka një moment ku ty t'i jepet një mundësi. Në qovë se ti je i pregatitur për të kapur këtë mundësi, sepse për ishtë vërtetë, Borussia është një nga klubet që quhet klubet elitare të futbolit Gjerman. Po ka pas shumë lohate këto kohë. Në momentin që ka arë këtë rënje, ka filluar duke i sistemu gjërat. Ndoshta me të mund, vjetë për shumë, për pak ka qenë duke dalë kampion. Por moment fundit nuk doli. Ndoshta mos eksperienca, ndoshta bare në mënyrë të është një tjetër gjë. Por si vjetë arriti edhe pse në kampionat nuk bëri më të mirë në mundshme, por ka bërë më të mirë në mundshme në Europë, në elitën e futbolit Europian. Kështu që për mua ka vlerat më dhaja si trajner. Do të kemi mundësi të flasim për Terzić si për trajnerin Jurgen Klopp? Pse jo? Pse jo? Unë mendoj që po, ky është personalisht më thash, është një trajner modern, një trajner avangard. Është ndoshta e ardhmja e trajningut, sepse kjo është cikël. Angelotti është, nesër nuk do jetë më, do vinë tjerë, sot është Guardiola, mas disa kohës nuk do jetë, pastaj Mourinho nuk do jetë, do vinë Alonso, do vinë Xavi, apo emra shumë të rinë tjerë që po bëjnë mirë në Europë. Pra, Borussia ka fituar gjithsesi me këtë finale? Unë mendoj që është fitues. Po të fitoj edhe sot, atëherë që është ambitor. Por unë them që ka fituar.
Ndërkohë që folëm për formacionin e Borussias, flasim pak edhe për formacionin e Madridit. Si e shihni? Real Madrid është një formacion i njohur, dihen tashmë kush janë pikat e forta, dihen tashmë kush janë pikat e dobta në thonjza, por që unë mendoj që ky Real Madrid është ky që kemi. Është një Real Madrid që pikën e fortë ka Toni Kroos, ka Vinicius, ka ndoshta lojtarët e vjetër që quhen në fazën mbrojtje që ka që aty mbështeten këto lojtarë. Është një Real Madrid që e njeh gjithë bota. Domethënë e di si funksionon, e di si se kush janë, është një Bellingham, një yll i ri në skuadër. Por ama të të shikojmë sot se si këto do kërkojnë të marrin vazhdimin në futbollin evropian në Champions League, sepse këto janë të pa diskutueshëm në trofet që kanë marrë në këtë kompeticion. Domethënë, të gjithë ne të botës sportit themi që këto janë është Real Madridit, pastaj sa vënë bosh dhe vinë skuadra të tjera për Champions League-n flasim. Kështu që janë domethënë psikologjikisht këto janë një skuadër ose është një klub që e ka të vetëm këtë trofe. Edhe është shumë e rëndësishme në botën tonë futbollit që ti të përgatitësh një skuadër psikologjikisht për të qenë fitues. Se kështu është, këtu është gjithë lufta, se si ti përgatitësh skuadër. Real Madridi e kanë në ADN-në vet këtë lloj trofeu. Kështu që nuk e di, është një skuadër fituese. Por gjithsesi mund të ketë një herë të parë ndoshta që edhe mund të mos shkojë deri në fund garës. Çfarë do të bëjë diferenca në këtë ndeshje, lojtarët apo cualiteti i individit? Shikoj, ndeshjet finale në përgjithësi përgatiten në disa drejtime. E para ajo përgatiten nga ana mentale, për të qenë fitues në fushë. E dyta është përgatitja lart fizike. E treta është disiplina taktike që është çelësi kryesor sot në futbollin modern. Por mos më bër gabime, mos më lën kundërshtarin të ketë hapësirë. Dhe e katra pastaj është cilësia. Sepse cilësia është ajo që do bëjë diferencën kur ti të gjitha këto faktor i bën bashkë. Dhe atëherë del cilësia e lojtarëve në mënyrë individuale për ta çuar drejt trofeut skuadër. Folëm faktën në fillim, folëm edhe pak për kombëtaren Kujqezi me cilët të hoqët një paralele. Si e shem faktën për të folur pak edhe për Europianin? Si e shem kombëtaren? Ne kemi kombëtare që si janë si herë tjetër, kemi kombëtare shumë të mirë dhe ku përbrënda kemi cilësi. Sigurisht nuk ndoshta nuk kemi cilësi në Spanjës, apo të Anglisë, apo të Gjermanisë, po kemi cilësi. Kemi një skuadër që ka ardhë në këte Europian si i pari një grupit që e dominoj totalisht, si asë një herë tjetër në historinë e futbolit shqiptarë. Kemi një ndërthurje midis lojtarëve me eksperiencë dhe lojtarëve të rinj që janë cilësorë. Kemi disa lojtarë që si asherë tjetër në historinë e futbolit shqiptar janë fitues të ligave europiane, si që është Gjimshiti, fitues të kampionateve si që është Aslani Seria, apo Ernest Munçi në Turqi, apo diku tjetër. Kështu që kemi kombëtare që të përgatitur edhe nga ana psikologjike për të bërë mirë. Ama grupin që kemi, e kemi shumë dështirë. Por hirë të vërtetës kemi përballë kampion bote, kampion Europe, kampion bote, kampion Europe dhe nën kampion bote, si që është Kroacia. Por unë mendoj që e rëndësishme është që ne të shkojmë dhe të jemi vetvetja, të japim maksimumin, të dim vlerësojmë momentin e ndryshëm të ndeshës. Dhe sido që dalim nga ky grup, unë mendoj që do dalim fitues, sepse do vrasim frikën ndaj gigantëve të futbollit evropian, ndaj fituesve të europianëve edhe botërorëve. Kështu që unë kam besim që kombëtarja jonë do jetë një kombëtare që do japim më të mirë në mundshme, që ëndrojmë që pse jo të arritë marrin ndoshta do një pikë më shumë se që morë në 2016, do më bëjnë një diferencë, dhe pastaj të pregatitemi në vazhdimësi, pse jo, për në shumë ligën, të dalim parë në grupa tjetë dhe të vazhdojmë për botërorë që është po prap një gjë e jona që ne i duam dhe atë, sepse tashmo po bëhet në çdo disa vite, ne kemi po shkëm në Europian, pëse mos të aprovojmë dhe derë në futbolin e botës. Shqy që më kam besim ke kombëtarja. Ndërkohë që Reali ka patur një balotazh për trajnerët, sa të vështirë ka patur Ancelotti? Balotazh në për shkuptim? Ka qenë një balotazh, pra kush do të për portierët të cilët do të performojnë. Po, unë mendoj që nuk është çështje. Sa se the për trajnerët, mendoj nuk është çështje sepse Reali Madrid është një klub aq i madh sa që nuk ka diferencë të jashtëzakonshme midis portierit të parë dhe portierit të dytë. Kështu që mendoj që do jetë gjë e zgjidhshme, do shikojmë zgjidhjen që ka bërë Ancelotti, po ndoshta edhe po mos jetë ai që deri tashmë kishte dhënë besim për arsye shëndetësore, portieri që ka qenë kurioz, ka qenë një nga portierët më të mirë që kena pas, pavarësisht ndryshimit. Kështu që unë nuk e shoh aty problematikën fare.
Ndërkohë që dhe Toni Kroos mbyll karrierën në moshën 34 vjeçare. Është herët? Shumë herët në këtë futboll sot që nuk kam limit moshe, vetëm çështje përgatitje dhe çështje të dish të menaxhosh vetveten. Mendoj që futbolli evropian do humbi një yll të ri. Kështu që Toni Kroos është një lojtar profesionist, është një që ka dhënë gjithçka në këtë futboll të madh. Ka qenë një skuadër nga më të mirët në Europë, siç është Real Madridit. Ka qenë një nga lojtarët kyç të kësaj skuadre. Për mua është një humbje për futbollin evropian që një lojtar i tillë, sepse përveç se është Toni Kroos, mos harroni që Reali do të ikin dy yje, do ikë edhe Modrić. Janë dy yje që kanë shkëlqyer ndërkohë. Ne do të thonë kemi pas kënaqësinë të shohim dy lojtar që ishte njëri më i mirë se tjetri. Kështu që Toni Kroos për mua do jetë një humbje e madhe. Ndoshta mund të ta kishte vazhduar, por sigurisht ajo si gjerman që është, që i vënë detyra vetes dhe janë susin kuadrate, ndoshta më mirë thotë po të rishem në një moment që moment suksesi dhe moment lavdia. Ndërkohë që pritet të vinë edhe emra të tjerë, yje si Mbappe e të tjerë. Real Madrid historikisht ka qenë skuadër që ka mbledhur yje sepse është një skuadër që di të menaxhoj yjet. Kështu që Mbappeja është një është ylli i Realit. Real Madrid nuk mund ta kuptojë dot skuadrën e vet pa yjet e futbollit evropian. Dhe mendoj që Mbappeja më mirë se Real Madrid nuk kishte ku të shkonte dhe personalisht mendoj që Mbappeja do ndryshoj ndoshta edhe 30% tjera nga blera që ka në momentin që do veshë atë bluzë. Është bluzë e madhe, aty kanë kaluar gjithë lojtarët më të mirë të Evropës, pa dyshim, edhe të botës. Dhe kush ka qenë ka i klub, edhe pse ka qenë yll, kur ka ardhur ka i klub, ka bërë akoma, do të thonë, është yllin mbi yllin. Kështu që edhe Mbappeja unë mendoj që ka bërë zgjedhjen më të mirë të mundshme për të vazhduar karrierën e tij edhe për të qenë një nga domethënë një nga lojtarët që do udhëheqë futbollin evropian ndërkohë sepse tashmë ne u kënaqëm 15 vjet me Cristiano Ronaldo dhe Messi. Tashmë do kemi Mbappé dhe disa shokë tjerë që të Mbappés që do jenë ato që do udhëheqin futbollin evropian. Ndërkohë që Borussia ka shkuar në 97-ën në Champions League, ka humbur në 2013-ën po në Wembley, do të jetë kjo e treta e vërteta? Unë shpresoj, unë jam partizani i skuadrave kur janë unë le e thamë që Borussia nuk është skuadër e vogël, por në krahasim me Real Madridit është e vogël. Unë jam partizan që edhe skuadrat të tilla her pas here të ciklohen, të marrin nga sepse është një motiv ekstra. Është një motiv për futbollin gjerman, është një motiv për klubin e Borussis, është një motiv për futbollistët dhe është një motiv që dhe për klubet modeste ose të mesme apo deri diku të mendojnë dhe të ndrojnë pse jo mos dalim dhe ne kampion një ditë. Kështu që kjo është edhe gjëja e bukur sepse po të jemi gjithmonë që Madridi, City, tjetri, atëre të veçlit do ta kenë frikë dalin fushë, jo më të ëndërrojnë për të marrë Champions League-ën. Kështu që Borussia mund të japë një suport shumë të madh nga ana mentale këtyre skuadrave. Profesor, unë të falenderoj shumë për gjithçka tha në studion e RTS 24. Ishte kënaqësi.